好。Rir se va mai rir. Sí. Es que por el otro lado también mira aquí. Pse keni ardhur sot ju këtu në protest? Situata politike në Shqipëri është shumë e mirë. Ekipimi i institucionit në fakt do na çevini në pushtet. A do të pasojë të komunizëm? Ka si kusht socialista. Vite dyne. Mirë se si njëgin metoda të ndryshme, por me substancë si përmendur në komunizëm. Për vetëm arsye që të hapë rrugë gjëra të tjera. Në në popë shqiptarë të votoj, pa e zilën e vetë, në përtaqë së gjinë. A me ndoni se do të sensibilizoni administratën amerikane me këtë protest, ose ndoshtë edhe do të vazhdoni hapin tjetër dhe me protestat tjera? Sigurisht, sigurisht e komunikimin në partë, takore me kongresin, me kongresin, me senator, e situa që është shikur, është situa të patër e kushur, është një, si të kush, një reaktivizim i të gjithë ishën të kategorisë të jetër, për të zhukur të gjithë kushtet. Që që sensibilizimi vazhdojnë, është i përgjithë, pësoj më punohet, që këtë, më besurë në shikur. Faleminderit.